Rreth 200 punëtorë të kompanisë Lear Corporation që ndodhet në zonën ekonomike në Tetov kanë marrë helmime si pasojë e konsumimit të ushqimit dhe kanë kërkuar ndihmë mjekësore mbrëm vonë në hapësirat e Spitalit Klinik të Tetovës dhe ndihmës së parë. Bëhet fjalë për punëtorë të cilët kanë qenë në ndrimin e tretë gjatë punës dhe pasi që kanë konsumuar ushqim respektivisht makarona me salcë, kanë ndjerë edhe simptomat e para të helmimit. Drejtori i Spitalit Klinik të Tetovës Florin Besimi dhe kryeshefi i repartit të ndihmës së parë në Tetov Gëzim Nuredini gjatë një pres konference me gazetarët, ka thënë se deri në mesditë vetëm një pacient ka mbetur më gjatë në trajtim, kurse të tjerët janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Sipas tyre gjithset 183 pacient ka kërkuar ndihmë. Pacientët kanë patur dhimbje në stomak dhe kanë vjellur, ndërsa për shkaqet rreth këtij helmimi masiv, do të duhet që Agjencioni i Ushqimit dhe Instituti për Shëndet Publik të dalin me konstatime. Më rëndësi janë se deri në këto moment ne kemi vetëm një të hospitalizuar. Prej kret numrit të përgjithshëm që në spitalin ton kemi çështim vetëm një pacient. Numri të cilët kanë kërkuar shërbime shëndetësore, që i kemi të evidentuar me emër me emër dhe të dhëna tjera, që i evidentohet çdo pacient është 127. Mirpo, cilëve është ofruar ndihmë shëndetësore është numri 183. Domethënë për shkak të shpejtësisë dhe për shkak të urgjencës, ki numër nuk kanë arritë të regjistrohen. Me siguri brenda ditës do të kthehen edhe do të shënojnë me dhënat e atyre. Kjo është numër që flitet vetëm për institucionet ku jemi të regjistruar. Mirë, po ndoshta ka edhe raste të tilla, të cilën janë paraqitur për mjekët AM ose institucionet tjera, që ato sigurisht brenda ditës do të mlidhen. Është më rëndësi se një menjëherë mbas lajmit, domethënë prej momenteve parë u informuam nga mjekët që ishin kujdestar, u mobilizuam dhe u ofru shërbimin shëndetësor. Më ngjesh formuam një trup koordinues ndërmjet institucioneve shëndetësore të Tetovës, me qëllim që shërbimet jenë më kualitative edhe në kohë dhe për të njoftuar opinionin me informata sakta, domethënë se çfarë realitet sa është numri. Mos kemi spekulime. Paraqitjes mundjes normalisht se nuk mund t'i kaploj gjithë. Ndonjëri ka imunitet tjetër, ndonjëri ka lëvizje të peristaltikës ushqimit më ngadalshëm, mund të ketë edhe brenda ditës se ne jemi duke pritur. Por ajo domethënë ajo faza e parë kaloja që ishte më rrezik. Më thonë është, si që thamë, fillim me vjelje, mund të ashtë filloj edhe me barkëtite, të kemi ende përshtisi gjatë shërimit të tire, por kryesore nuk kemi pacientë hospitalizuar dhe tërë është një shenjë e mirë e cilat më thonë nuk është diçka alarmante. Edhe pse ka qenë e dramatike, por kaloj për fatë mirë. Si pas informacioneve të drejtanishme, ushqimi në këtë fabrike përgatit ndërmarja bakal nga Bërvenica. Gjatë ditës në hapësirat e kësaj fabrike kanë qëndruar edhe inspektorët agjencionit të ushqimit, pjesëtar të policisë të cilët punojnë në hetimin e këtij rasti. Ekipi i televizionit Koha qëndroi edhe në vend ngjarje ku ka ndodhur helmimi, por atje nuk na u lejua të hymë brenda. Kamera jon arriti të kap sekuenca prej së largu nga hetimet që zhvillonin inspekcionet në këtë fabrikë gjatë ditës. Në ndërkohë Prokuroria Themelore Publike nga Tetova së bashku me policinë dhe shërbimet inspektuese kompetente kryen kontroll në firmën e lotsuar në zonën e lirë industriale në afërsi të fshatit të Tetovës Saraqin, ku mbrëm janë helmuar 200 punëtorë të kësaj kompanie. Sot në mëngjes nga ana e Spitalit Klinik dhe sektorit të punëve të brendshme, është paraqitur se në spital janë sjellur mbi 200 persona të helmuar të punësuar në firmë. Sipas njohurive të para, personat janë helmuar me siguri nga ushqimi që kanë konsumuar rreth orës 1 pas mesnatë, ndërsa 2 orë më vonë i kanë ndjerë simptomat e para, janë ankuar për dhimbje stomaku, vjellje dhe marramendje. Shumica e personave të helmuar janë mbajtur në spitalin e Tetovës, nga fabrika Lear Corporation dhe nga ndërmarrja Bakal, akoma nuk kanë dalur me qëndrim rreth këtij rasti. Përndryshe, Lear Corporation është hapur vitin e kaluar, që është një kompani amerikane, e cila numron aktualisht rreth 400 punëtorë dhe është kapital amerikan dhe vetmja që punon në zonën ekonomike në Tetovë.